Djalin e dytë edhe dy qika i qova. Këta qerë që shna i knarë se thesha këta tip të rregulloj Do këtu. ishe mi lon këtu. Se s'kem konë i knarë se si të po shkon për që dujt po hupin kejt. Po hupin, a. Tani ku të shkon djali, shkon vjen nipi, e stërnipi aty të më jesin që aty, edhe më pak 2-3 vjet, edhe më se pas më kthymi në erë këtu. Për 2-3 vjet unë Për 2-3 vjet. Aja tani u vazhdoj edhe po. Këtu për me pas afërsit afër vetit. Qa është? Se farasish e kujtesha atë plesnijën, e kujtesha rene që shvinë edhe mos me pas kur far gabimi heq, me shku këtë mirë. Edhe sheqer pi Zotit, me mise, me nipa, me mesa, edhe stërnipa i kam. Edhe veç një e morën në Zvicër, a? Veç një edhe dy qikat. Edhe që ato pajtum, ai është jeton aty shtëpinë e vet e ka. Ai në Zvicër po Ai në jeton, a? Zvicër po jeton edhe me gjemt e vet me këtë. U martu. U martu. Shqyqër. Bi mirë shumë. Këtu sa i ki këtu? Këtu i kam tre. Tre. Edhe këtu i punojnë, Hajde hecëm ka pak. këtu punojnë të tret, punojnë, Shqyqër. se cilin punat vetë, sa me thonë me jetu, se unë i kam punë të mirë, por sa të jam... Shpijat i kanë, Shpijat mirë, i puna. kanë, që kjo kryesor është e kryme, pa kur far gabimi, par probleme. Dhe. Për tjerat. Për qerat ma ato E vetë pse si merr shekejt? Se s'kem konë i knaste, si të po shkon për që dujt po hupin kejt. Po hupin, a. Tani ku të shkon djali, shkon vjen nipi, e stërnipi aty të më jesin që aty, edhe mo knaqësi s'ka, për venin tonë s'ka. Se pasoni ma e madhe se veni yt nuk ka këtë botën me ta thonë, nuk, Po thua. nuk është. Nuk ka ndryshime kur gjo, këto punë kur jeti në vend huje, këto e len, aja është, Kur shkove sefte, kur shkova sefte, atë erdh shtirë. Merë shtirë, po e me nejsha për pak, 2-3 vjet, edhe më se pas më kthymi në erë këtu. Për 2-3 vjet unë Për 2-3 vjet. Aja tani u vazhdoj edhe po. Gjuhën e mësova aty tani. Po kadal, tani kadal. kejt, e faleminderit Zotit, udhëheqësi, punën, renin, kejt i kom qu. Kur hina aty, kam falenderu, i kom nejt puni gat, punës Apo gat. ma kallzon naj moment tron kur e ke pas atë. Një moment tron e kom pas, dy momente trona. Hajde. Që shpijën tek Po kejt ren, i kom pas dy rrezike. rrezik. Rrezike kom pas. Hajde. Montazha kur i bëjshim elementat të i nreq për rreth rrugës me montazh. Po. E që aty qish para 2 muj dite, para 3 muj dite, një punëtori jemi, Gjerman, edhe një Spanjall, që aty kanë dek, këmet dekun. Po. a. Që mi kur o Qysh konën, me të ndekun ata? ata metën, elementi kur o konë të që përpjetë, o konë pa edhe në shenjën me që përpjetë sajlën, nuk mund është ti me bo kur gjonë. Ai edhe qanë salën përpjetë, edhe kur e qanë salën përpjetë, o konë para rrugës të ngri aty, edhe ai Gjermani o konë për s'kejnë të nejtë. Kur i ka ra Gjermon, o këput sajla, e ka mytë Gjermonin ven, a këtë Spanjolli e ka këput konë për E para. ti pshtova? Ja, unë se më konë të punu, unë mas 3 muj ditë jem shku. Edhe e kom rok, e fitova.